Është festuar mbrëmjen e kësaj dështune 87 vjetori i shkrimtarit Ismail Kadare. Mes interpretimit të vargjeve të tij dhe tingujve të muzikës, Kadare ka rrëfyer se për të tashmë ditëlindjet janë po të njëjtat. Syve të tu, dënesën e mbytur rrëzuar mbi supin tim si një dëbore pashkundshme. Në interpretimin e vargjeve të shkruara nga pena e tij dhe tingujve që dhuruan harqet, u festua Ismail Kadare në 87 vjetorin e tij të lindjes. Për një shkrimtar që ka gëzuar jo pak për 87 ditë lindje, ato që duket se kanë lënë shenjë në kujtes, janë ato të kaluarat me veten. Se mund të kujtoj ditë lindje? Ditë lindje pak a shumë ka një fityrë të gjitha. Ato që ishte pakujtushme, ishte vështirë, të thuaj se kujtova ose jo, që të vjenë dhe mandë kur se pretë, kur të ikën nga mandja kur se pretë. Bajmë në sigurisht, bajmë. Bajmë në, se do mos kur kam qenë largë Shqipërisë, kam jetuar një kohë paka shumë të gjatë. Dhe më ka qelluar shumë vite të rinjë, shumë t'i kaloj vetëm, pa njerëzit e mi të afërt dhe kam tiri një malë. Një shkrimtar i madh si Kadare ndonë se feston të 87 vite jetë, duket se përndiqet nga mungesa e vetë kënaqësisë. Shkrimtari një ander ka një mendim, një gjë e ndjek hapas hapi ajo që ka shkruar ose që mund të shkruan të më mirë ose e ka shkruar shumë mirë, po me gjitha të pamërësi se mund t'ja lëbdojnë shumë ati i vjerit. E me gjitha të, a i ka diçka për të thënë, lidhur me të qenurit shkrimtar. Shkrimtari ndihet më mirë se kushdo tjetër me qëfar do lloj profesioni tjetër, qëfar do lloj suksesi ose jo e të tjera. Kadare është nominuar 15 herë për çmimin Nobel në letërsi, dhe ndonë se nuk ja ka dalende të rëmbenjë të tilë, vion të jetë ndoshta shkrimtari më i dashur shqiptar, për ata të cilët kanë lexuar veprat e tij. Mirë, do të mbetemi te kultura, do të mbetemi te arti, te letërsia, për këtë kam në studio Mimoza Ahmetin, por gjithashtu edhe gazetaren Ana Haxhimali. Ju përshëndes. Faleminderit. Mimoza, përshëndetje, mirë se erdhe. Nuk e di, më bëri përshtypje gjatë kronikës deklarata e Kadares, ka mbushur tashmë 87 vjeç. Ditëlindjet më duken njësoj. A ke ndonjë koment në lidhje me këtë? Po, besoj veçanërisht për shkrimtarin, mosha është diçka që është një kundërsens me sensin, në kuptimin e idesë që kemi për moshën. Prandaj dhe ndoshta ka qenë i bezdisur nga pyetja dhe ka dhënë ato përgjigje. Sepse, jo vetëm për shkrimtarin, po në përgjithësi për njeriu që reflekton dhe kërkon sensin në jetë dhe ka, do me thënë, intuitën të lidhur shumë ngushtë me sensin. Sa më të për koha kalon, aq më i ri ndihet. Sepse të jesh i ri do të thotë të jesh në sens, të jesh në sens, të jesh i kënaqur, po jo në atë sensin që themi ne, sensi thjesht logjik, po në sensin e kënaqësisë, në sensin e njohjes, në sensin e asaj që tjerë duan për atë që je. Më kujtohet një franceze që tha që rinia është një dhuratë e dhunshme, dhe sepse ne nuk e dim se e kemi atë dhe tjerët na sulmojnë, dhe gradualisht duke u zhveshur prej saj, ne bëhemi të rinj, sepse të tjerët na duan për atë që jemi. Me gjithë atë, askush nuk i shpëton dëshirës së rinis. Dhe libri i parë i botës Gilgameshi flet pikërisht për dy të rinj, relativisht të jo thjesht të rinj, po tashmë që kishin kaluar në mosht mesme gati-gati, dhe që njëri për i tyre unë bet jetën dhe tjetëri nuk pajtohet me atë dhe lufton me vdekje nderin vdekje. Dhe më thënë, njëriu në aksionin e vetë sensibël, është i përjetëshëm dhe arrin të apreki të përjetëshmen. Qartë, e me qënë se jemi këtu të Kadareja, a ka mosh shkrimtaria, ka një kulminacion, le themi, një pjekje të shkrimtarit, të artistit? Si është kjo kurba? Si është kjo? Kurba nuk është asë për askon njësoj. Do me thonë, si cili ka rrugtimin e vetë. Kështu që, për shembull, le të referohem vetes, në një debat me një
të njohur, më tha, që po bën, që s'po bën, i thash, unë ndjej që disa detyra shtëpie i kam bërë, dhe i kam bërë shumë mirë. Do me thënë, por, letërsia fenomenale, ajo që merret me njëri unë e vogël, nuk mbaron kur. Letërsia sociale, brënda jetës tënde, në topikët që shoqëria ty të mëson dhe të orienton, është një strukturë që unë besoj se është limite, pra është e fundme. Dhe kur del prej këti sistemi të marrë dhe të mirë organizuar, atëherë fillon kërkon diçka që është me shumë risk, por që është njëkohësisht edhe shumë e bukur, njeriu anonim. Ka dal moza nga ky sistemi i marrë, siç e quhet. Dëgjoj, unë kam përshtypjen që nuk kam qenë asnjëherë me dy këmbët aty. Kur? Pjesërisht edhe jemi, sepse jemi një qenie të strukturuara dhe një qenie sociale dhe të formatuara nëpërmjet edukimit. Por, sidomos në vendin tonë që ka një histori shumë të dhimbshme dhe vazhdon të ketë një histori kiç, çështja e letërsisë është çështje e komunikimit. Po jo e atij komunikimi që ne mendojmë, sepse ne quajmë komunikim çdo lloj komunikimi, po nuk është ashtu. Komunikimi ose hapësira e komunikimit është pak a shumë hapësira politike, hapësira strukturore, hapësira e socializuar në nivelin asaj që themi elit ose shoqëria që drejton shoqërinë, kupton? Dhe kjo pati dy probleme pas luftës dytë botërore, përveç faktit që mbeti e vogël, pra shqiptarët ngelon në troje të ndryshme, pra mbeti e vogël, kjo jona u rikonstruktua në mënyrë radikale dhe doli fare prej elementit të vetë. Çfarë është elementi i vetë? Elementi i vetë është mënyra se si ke traditat, kodet, përjetimet, dëshirat, vajtimet. Gjithë kjo substancë, në qoftë se do të organizohej në mënyrë vazhdimi, do kishte tjetër rrjedh, kurse trualli ku ne u lindëm dhe e gjetëm si një realitet, si kur t'ishte një realitet i rregullt, ishte një realitet i cili ishte shumë i vështirë për të përdorur gjuhën në mënyrë të plot, ndjeshmërinë në mënyrë të plot, tash i këtu zduat i hy censurave e tjerë e tjerë, por këto antikape vazhdojnë edhe sot e kësaj dite me vështirësi që prap hasë ky sistem në ndër sisteme. Gjëja tjetër interesante është që këtu hynë shumë vepra të klasikëve evropian, rus, patëm dhe poet amerikan si Walt Whitman, përveç një traditë shumë fort gojore që kemi pasur, se përshikoj vetëm atë nga që më punoj. Po e dëgjojmë. Pra, përveç një traditë edhe gojore të pasur, sepse shqipja u shkrua relativisht vonë, dhe pati një normëzim mjaft ideologjike që edhe kjo bëri goditje në sistemin e prezantimit, pra se të shkruarit është një prezantim, po është një prezantim sensibël, jo racional. Kjo trual edhe kjo që erdi shumë i përzgjedhur, herë edhe u censurua, por gradualisht duke ndjekur përvijimet e këtij truali kuptoi që edhe në perëndim që ne e quajmë një botë moderne dhe të pasensuruar, sistemi i komunikimit, që sa po e shpjegova çfarë është, kërkon që të hynë në komunikim kryesisht ata autor dhe ato vepra që e inforcojnë komunikimin në ato sipërfaqe që është përcaktuar dhe jo që e riskojnë atë. Kështu që arti i të shkruarit, sidomos në vendin ton dhe në kushtet e jetesës së kësaj gjuhe në këto vështirësi, pa përmendur fare personazhet njerëzor të shkrimit që e psuan, duke filluar që nga klerikët, shkrimtarë të cilët janë disident, po ende pranohen si të tillë në letërsinë shqipe ose pranohen për Ciptas. Pra, kultura letrare shqipe ende s'ka bërë një ndërlidhje të brendshme, të mjaftueshme, që të gjej rrjedhën e saj të natyrshme. Në këto hapësirë të ngushtë, për shembull, Kadare operoi brenda limiteve. A shkrimtar disident Kadare? Disident quhet ai autor i cili ka përqafuar një ideal dhe pastaj del kundra këtij ideali. Ndërkohë Kadare sipas kush nuk e ka bërë kur diçka të tillë. Por nuk kemi pse tash ti sepse substancë kundërshtuese natyrisht
ke të gjithë autorët shqiptar në një mënyrë ose në një tjetër gjen, sepse çarku ishte tmerrsisht i ngushtë, i vogël. Në qoftë se mund të flasim për një hapësirë brenda çarkut. Këtë çarku i gjuhës e ka marrë nga Lakani, se ai e përdor këtë çarkun e gjuhës. Pra çarku i gjuhës varet nga çarku i madh i komunikimit, i licencës së komunikuese. Megjithatë, është shumë interesante gjë që se kemi sot, radio tona për shembull kishin stacione slave, italiane, jugu plot greke, për shumë radio tani është më e pastër nga këto stacione. Dhe kjo kultur, donim apo s'donim ta pranonim, krijon të ndikimin e vetë. Pra, aspekti fenomenal gjithmonë zhvillohej si një element plus underground, i përnënshëm. Dhe shqiptarët asnjëherë nuk kanë qenë një popull budalla ose një popull që nuk din nga frynera, e din shumë mirë, por din, kanë dëzuar si në përshtatjes dhe të sjelljes brenda kodeve që krijon komunikimi formal, komunikimi i komunikimit. Çfarë ka më të shtrenjtë një shkrimtar sa i përket këtu që të kalojmë në aspekt pak më personal, edhe një shkrimtar sa i përket përvojave jetësore, që ndoshta e gatuajnë apo i kam afër zemrës? Një shkrimtar dhe një artist i vërtet në përgjithësi jetën e tij e ka një kuriozitet shumë të madh ose një kërkim drejt asaj që thash sensi. Mirë po, në fjalën sensi mund të përmbledhim shumë sense. Për shembull mund të jesh i talentuar për të kapur sensin se nga fryn era politike dhe të bësh një vepër sipas këtij sensi dhe ta kopjosh atë me sensin politik, dhe zakonisht këtu ecet mirë. Për shembull, e kupton që komunizmi është një objekt letrar për tu goditur. Dhe ti nuk i vjen fare që ta interpretosh se ç'ishte kjo gjë, ha? Ku i ka rënjët, si ndërtohet, ta marrësh, t'i afrohesh me dashuri, dhe pse është një objekt agresiv, edhe pse mund të jetë, të duket një qenë i egër, po jo, t'i thua deri në fund, ky është një qenë i egër, ky është kështu, ky është kështu, ky është kështu, dhe ti bën atë që do, politika. Sepse për shkrimtarin nuk ka as edhe një fenomen që të jetë në kuptimin esencit negativ si negativ në vetvete. Për shkrimtarin negativja dhe pozitive rrin në një sferë, ai shikon këto dyja kushtëzimin e ekzistencës së njëra tjetrës dhe duke e parë në mënyrë të lidhur, ai ndan peshën e përgjegjësisë në mënyrë të plotë dhe të fajt dhe çliron njeriu nga angështia e asaj kontradikte që vazhdon pastaj me shekuj, me vite, që mund të jetë patriotizëm, mund të jetë ideologji, mund të jetë kupton? Dhe mirë po kjo është një detyrë shumë e vështirë. Që ndërtohet si detyr pak nga pak në përmjet goditjeve, në përmjet rëzimeve, në përmjet mos komunikimit, në përmjet asaj që të kuptosh që suksesi jot është nbi një teren ku janë prerë ose ndërprerë shumë suksesime, s'po them suksese, po suksesime të pararendsve në një mënyrë të habitshme. Dhe në qoftë se ti nuk arrin me modesti të tërhiqesh dhe të bësh vend për gjithë këtë hapësirë përpara teje për ta analizuar, je shumë larg atij sensi që quhet që në fund fundi shkrimtari, artisti ndryshon nga gjithë bota tjetër se kërkon sensin human. Sociologjia nuk e pranon që ekziston humanizmi, sociologjia e lumanit për shembull, s'ka humanizëm etj etj. Po kjo nuk është e vërtetë, sepse përvoja në nivele sistemesh mund të themi çfarë do, po në nivelin e jetëve personale në çdo ditë takojmë njerëz. Që themi tek Kadareja, gjithmonë e ka kërkuar ky shkrimtar sensin human. Dëgjo, unë kam bërë një shkrim për para disa vitesh që u lexua në një mënyrë kështu grupi. Po nuk, dhe grupi e kishte pëlqyer shumë, siç mora vesh nga një thashë të them, e kishte vlerësuar shumë. Tani, në atë terren ai ishte vështirë, që quhet being ose qenie, që u konstruktua në mënyrë artificiale. Ky për shumë arsye që të tijat dhe jo të tijat, ky autor arriti të manaxhoj atë hapësirë të limituar dhe të krijojë një botë brenda asaj bote, sepse në fund të fundit,
Në botën pozitive, ata që mbeton, shumë pak që të gjithë ishin keq duke përfshirë dhe ato vetë. Pra, sepse kështu quhet bota ku bota e qenies ku proceson procesori për mirë dhe nuk është i sankcionuar. Në atë botë un po bëj pak sociologji për letërsinë që të kuptohet më thjesht. Në atë botë aq të ngrirë, ai bëri ato çka mundi, duke lëvizur me gjitha strategjitë letrare dhe jo letrare dhe arriti të ndërtojë atë konstruksion letrar, jo i cili... letrare, për çfarë keni fjalën? Po, sepse letërsia nuk ka vetëm aspektin letrar, ka aspektin e botimit, ka aspektin e censurës, ka aspektin pranimit, mos pranimit, etjere, etjere, ka shumë aspekte. Pra, ajo që duket në fund fruti është një kolaborim kolektiv. Po, bashkëndimit. Ja, pra, i vepre. Pra, ai arriti të bëjë një vepër cila u vlerësua edhe jashtë. Dhe sigurisht, do kishte qenë shumë mirë që ai të mos e cononte fare atë dhe as mos ta diskutonte gjikundi atë, sepse në fund fundit për produktin që del ka një relacion, i cili është e çuditshme, sa më shumë kalon koha, dhe pse ti si ke dhënë pastaj të drejtë, fillon koha e i jep të drejtë në disa elemente që ti as vetë kur e korektove, mbasi e botove, për shembull, nuk i dhe të drejtë. Prandaj, çështja e sinqeritetit, çështja e sinqeritetit, mbetet çështje substanciale në shkrim. Pra, në shkrim po edhe në krim apo jo, në përgjithësi, në art. Po, në art. Çështja e sinqeritetit është çështje substanciale. Por shumë e vështirë ta arrish aty, sepse një nga librat francez nga më të bukurit që kam lexuar dhe s'kam përfunduar, sa jemi shumë ngarkuar, quhet L'imposteur, i impostuari. Ne jemi të gjithë të impostuar, rolet që ne kemi, funksionet që ne kemi, na impostojnë, po jo vetëm, sidomos një sistem ideologjik e imposton në mënyrë të jashtëzakonshme fjalën, penën, frymëzimin. Me që jemi këtu, a është impostuar një herë Mimoza Ahmeti? Dëgjo, përveç impostimit, kemi një fjalë tjetër që quhet alienim. Alienim. Për shembull, unë jam sot në këtë intervistë. Unë për shembull përpara shumë vitesh kam qenë në disa intervista ku presioni aq i madh, mbi qoftë mënyrën se si ndërtohet një pyetje, më ka bërë të jap një përgjigje të tjetërsuar. Pra, nuk po them impostim për përfitim, por impostim për shpëtim. Për dalë nga situata. Për dalë për shpëtim. Këtë unë e kam provuar dhe mbas shumë vitesh kur disa gazetarë kanë dashur të mftojnë prapë në studio, ja kam bërë të ditur që ti ishe ai që më bëje ato lojra kur ishte dobësia e pranishme. E pranishme, sepse shkrimtarët dhe artistët në përgjithësi, jo vetëm për këdhelen, dhe kanë shumë nevojshme për këdheljen, unë jam nga ato që them që duhen për këdhelur artistët, sepse për këdhelja është dashuri, dhe dashuria jep dashuri. Duhen për këdhelur, duhen lastuar, është një fill i hollë. Duhen për këdhelur, duhen lastuar, po edhe, për shembull, çfarë është lastimi? Ti japësh tjetrit një komoditet që ti nuk e ke për vete, dhe ai në bazë të këtij komoditeti të pretendojë një botë që ti dhe ne gjithë bashkë nuk e arrim dot. Atëherë çoft komode besoj. Çoft dhe për një imazh, çoft dhe për një imazh kolektiv, komoditet, për shembull, un jam shumë kurioze për shembull për Krishtin, jo nga pikpamja e besimit, se sa nga pikpamja e qenies, që i dha ti komoditetin, edhe pse ai pastaj u anatemua, i dha komoditetin që ai dishte një gjë tjetër. Që ai ishte një gjë tjetër. Si një gjë tjetër? Çfarë do thotë një gjë tjetër për Krishtin? Ne jemi një gjë, ai bëri një, ai ndërtoi një gjë tjetër. Domethënë, çdo të thotë një gjë tjetër. Në çdo moment hapi që hedh, flet, vepron, ti të jesh në një kontroll të vazhdueshëm mbi hijeshinë e komunikimit. Kjo më bën mua përshtypje për shembull ke kjo figurë. Hijeshia e komunikimit që ai e kërkon këtë. Edhe pse nga disa herë për shembull në momente caktuara kam parë që ai ka një lloj revolucionariteti, që vështirë ta ketë një figurë që është vetëm e hijshme. Kështu që edhe kjo ai është një personalitet kontradiktor, po perceptimi mbi të është perceptimi i hijeshisë dhe kjo më ka interesuar shumë. A ndjen ndonjëherë shkrimtarët si zot, si të plot fuqishëm përballë ndjekësve të tyre? Është edhe fjalia e fundit që tha Kadareja, që shkrimtari gjithmonë është dikush tjetër. Në sensin është
Tani, çdo sukses të jep mundësinë e arrogancës. Varet nëse ti e merr ose jo. Të jep mundësinë e budallallëkut. Varet nëse ti bëhesh ose jo. Të jep mundësinë e rënjes me kokë poshtë. Këtu s'është, domethënë, rënjes, po këtu s'varet vetëm nga ti. Këtu varet edhe nga dashamirësia e të tjerëve, se ka pas shkrimtar goxha interesant që janë trajtuar jo mirë. Jo mirë, shkrimtar naiv, shkrimtar që kanë gjetur të vërtetën nëpërmjet naivitetit. Këtë di për shumë se njoh thellësi Pasternakun, po vepra e tij për mua është një vepër super naive. Dhe gjithë madhështia e tij është naiviteti i tij që asnjëherë nuk u formatua. Dram tjetër për shembull, jo vetëm letërsisë shqipe, por gjithë letërsisë botërore është letërsia greke. Elementi heroik, elementi tragjik, elementi dramatik. Pa cilat, jeta nuk kuptohet, e bukura sublimja nuk kuptohet, dashuria nuk kuptohet. Mirë, po unë që vi për shumë nga një kulturë që në përmjet ateizmit u bëdhe dhe konstruksioneve të çuditshme që dolën, fshatarit dolën në krye dhe qytetarët të ranë përmbys për shumë, dhe që vi nga një rënjë shumë e kultivuar familjare, po nga rënja tjetër vi nga një rënjë gati naturale, nga babai për shumë, një rënjë gati pagane, gati natyr, për mua, gjithë letërsia greke që ne bënim shkolla, ishte një kuriozitet panoramik, nuk më thoshte dot gjë, dhe nuk më ndërtonte nga pikpamja substanciale, jo vetëm se isha shumë e re, po isha shumë larg, isha shumë larg, edhe pse unë isha një studente e shkëlqyer, pra mund ta thuash një ide e shkëlqyshëm, po je shumë larg si si esenc, si esenc. Dhe gjitha këto tregojnë që në fund fundit katetizimi, mënyra se si ndërtohemi, ndikon shumë tek perceptimi, tek ndërtimi i veprës, tek imperativi i kohës, te koha vetë se si është ndërtuar ajo, por deri tani nuk kemi një shoqëri si temi globale e cila të diskutoj për ndryshimin e groundeve, groundet që janë themelet e edukimit dhe tifusi të gjithë njerëzit që ka nevojë për edukim, që ka nevojë në çdo moshë, tifusi tek një substancë ose esencë më e butë, njëkohësisht duke u siguruar dhe akses jetese normal, sepse këto shkojnë bashkë, do me thonë, duke cikur materialja dhe idealja janë shumë larg, por tjetra që është një krizë për shumë letërsinë e sotme, është që politikat ndryshojnë dhe drajbera dhe saj me një shpicit habitshme, ai që ndjen mund të ishte mik, sot është armik, ai që ishte në rregull sot tak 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 edhe duhet brenda një kohe shumë të shkurtër. Ta bëjtohesh. Ti kal, po ta bëjt bravo, e gjetë fjalën sipas IT-s, ti të kalosh në një gjendje morale tjetër, në një gjendje vlere sociale tjetër dhe pastaj në një diskurs emocional tjetër. Shumë e vështirë, jashtëzakonisht. Prandaj, shumë sa njerëzve nuk lexojnë, jo vetëm se s'kan kohë, po sepse edhe bullshiten nëpërmjet librave të cilët nuk kanë sensibilitetin e plot për të prekur sensibilitetin e tyre, nuk kanë reaktivitetin e plot për të prekur reaktivitetin e tyre. Pra nuk janë shkruar me sinqeritet, nuk godasin, jo, nuk kanë vërtetësinë në formë. Jo, vetëm aq. Këtu jemi në një pikë tjetër, ta saj që quhet insuficiencës, ose puissance, quhet në frëngjisht, fuqia për të, fuqia për të artikuluar, për të demonstruar, për të arritur në një, është pamjaftueshme. Është pamjaftueshme, e gjitha ryptyrizohet, fragmentohet dhe fragilizohet dhe nuk ka mundësi. Dhe kjo është gati globale, por vepra ka, ajo që dua të përmend është që pas viteve të komunizmit ishte një lidhje shkrimtare, ngelëm pa gjë, pastaj është një qendër libri tani. Ajo po punon me atë fuqinë, kapacitetin e saj minor, le të themi, për një mediatizim midis shkruesve, artistëve, poetëve, edhe medias, masive në përgjithësi, ku ata mund të transpirojnë disa ide, portalet, faqet, gjitha këto, Ministria Kulturës me ato aktivitete që ka arritur të organizojmë atë buxhet modest që si vjet ndoshta do ta ketë më të mirë. Gjitha këto pra janë një përpjekje, por kritika është e nevojshme për të pasur eko një vepër. Mënyra se si botohen, mënyra se si çojnë në destin, mënyra se si vlerësohen, si pastaj kolaborohen këto ide me semantikat dhe ide të edukimit. Po, edhe më konkret. A e dëmton krimtarin në tërsi, po gjithashtu edhe letërsinë shqiptare, mungesa e kritikës, si mendon?
Po dhe jo. Ta shti, baba im kishte një shprehje shumë të bukur, Bielinskit, që kishte për kritikët, që tha njëherë që kritikët më kanë ndihmuar ajsa mizat kalit në prapanicë, por kështu që varet çka kritike është. Puna nuk është që kritika do ndihmoj shkrimtarin, kritika ndihmon qarkullimin e veprës, është një aksesor për ta, është një mekanizëm që e lëviz, sepse i jep eko, i jep konotacion, ku lëviz kjo, çfarë do me thënë provokon opinionin paraprakisht ose pas publik, rreth veprës dhe i jep, sepse një veprë mund të lexohet në gjitha mënyrat ajsa kemi lexues. Dhe të perceptohet në gjitha format ajsa kemi lexues. Kjo është magjia. Po, dhe është magjia. Po që vepra pastaj të krijojë atë sensin ku lidhet komunikimi i përgjithshëm me komunikimin e një vepre, është i nevojshëm ky instrument. Një pyetje. Çfarë më kuriozon shumë fakti të di çfarë lexon Mimoza Ahmeti për shembull së fundmi, edhe kam përshtypjen se jam njeriu i vetëm. Se teksa flasim edhe të gjitha këto janë gjithmonë sa kështu ca gjëra pak më personale, për shembull çfarë lexon. A shet televizor, a ka televizor, a ndez televizorin, apo e ka thyer fare. Kam televizor, nuk kam anten, ose kuti digitale. Okay. Shikoj me YouTube. Ju pëlqen shihni? Jam e interesuar për muzikën e krijuesve të panjohur, shqiptar. Kujt i referoni si krijues pa njohur? Do me thënë artist shqiptar, për shumbull, që kanë këngë, që nuk është se kanë bërë një audiencë shumë të madhe ose personalitet shumë të madhe si krijuesa muzikor. Do me thënë shof trendet. Po, në këto unë gjej, për shumbull, mënyrën e re si lëviz fjala, mënyrën e re si lëviz tingulli, ku ka shkuar perceptimi fenomenal, sepse unë jam shumë e lidhur me botën e akademike, se jap dëmësim dhe nuk më intereson vetëm ajo, do me thënë ideja që tashmë ka bërë vënd. Pra, këtu flasim për artistë të ri që kanë bërë ndërthurje, zhanere të reja, apo për artistë të cilët kanë prodhuar vite më parë, po ama nuk kanë mundur do që... Artistë të ri që nuk janë shumë të njohur, dhe më vëmë për shtypje që prodhoj muzikë të re, këto vazhdimisht i kam ndjekur deri me tekste, dhe shikoj trendet se si lëviz dhe kuptoj një gjë që nuk mund ta kuptonin përpara që kultura gjen rrugët e veta. Kultura nuk është se ka nevojë për kulturë, po ti nëse e le kulturën pa kulturë, kultura do nxjerri kulturën e vet. Pra asnjëherë nuk ribosh, prandaj bile qyrën kohën e Greqisë thoshin që ignoranca bën ndryshimin, sepse ti e ignoron, por ajo është për veten. Dhe momentin kur ajo është për veten, ajo çudit sepse ka një mënyrë tjetër, ka një mënyrë tjetër. Çfarë po lexoj? Po lexoj një libër i cili më ndihmon për të lidhur me pjesët e mia të kputura për këtë gjithë të bisedë që ne folëm. Unë asnjëherë nuk kam qenë interesuar për historinë, sepse asnjëherë nuk gjeta një histori që të jetë interesante. Historia ishte shumë e mërzitshme për mua dhe tani e kuptoj pse. Sepse nuk ishte histori, sepse historia nuk mund të ketë qenë kurrë vetëm një aksion. Ka qenë elementi psikologjik, elementi interesit, elementi erotik, elementi gjeografik. Këto, do të thonë, nuk din të shkruajn shumë pak histori, për shembull historinë e Shqipërisë që jam kënaqur e kam lexuar një herë, dhe që se mbaj mend tashi, gata Jar Zavalani. Mos ka të bëjë kjo me të qenit shkrimtare, është e mundur që një shkrimtar ai që më bën poezi e ka paksa të vështirë që të pëlqej. Jo, unë nuk pretendoj që kam zënë një fron shkrimtari, sepse ky fron vazhdimisht heq e vë. Unë pretendoj që kam sensibilitet njeriu, dhe sensibilitet feminin, dhe sensibilitet gruaje dhe fëmije, dhe i kam këto sensibilitete, dhe unë i kërkoj këto në çdo substancë, për shembull unë njoh në mënyrë të shkëlqyer lumanin, do më thonë të shkëlqyer, e njoh shumë thellë, por unë e njoh racionalisht, edhe aplikoj, po unë kam vjellur gjatë kohës që unë e studioja këtë, sepse i gjatë gjithë kohës thoshte që shoqëria është jo sensibile dhe shoqëria është e lidhur nëpërmjet një... E përqafoni këtë ide? Një... Po, realiteti e provon. E provon. Ana, nëse nuk ke një pyetje?
Në fakt, do vazhdonim përjetësisht, nëse ti nuk na censuron, ne do vazhdonim përjetësisht dhe unë do vazhdoja përjetësisht të pyesja. Kur me kurioziteti e mia personale që s'mendoj se janë vetëm të mijat. Unë për shembull dua ta mbyll me diçka që në letërsinë shqipe, pavarësisht fatit të fatkeq të shumë shkrimtarve, një pjesë të cilëve duhet ta them me modesti dhe me turp njëkohësisht që nuk i njoh në thellësi, sepse s'mdha njeria, s'mdha duhet të t'japi mundësi shoqëria që ti njohësh dhe vet i ka mbush të hapësira me letërsi të huaj, të hapësira munguese deri diku. Dhe jam po prapë pa kënaqur me gjitha mbushjet, pa kam kuptuar që kemi autor disident. Për shembull, Kasem Terbeshina është një autor disident që ka vepra që studiohet shumë pak edhe në shkolla. Për shembull, ai ka një vepër që quhet Rruga e Golgotës, që është një vepër fare e vogël, ashtu siç kam qejf librat unë të vegjël. Ato që lexohen me një frym. Jo, nuk e lexoj me frym, sepse duket si një vepër monotone, por tushti i saj në fund është i jashtëzakonshëm dhe nuk të harohet asnjëherë ajo memorie pacifike që ai krijon nëpërmjet atij libri. Zonja Ahmeti, kam edhe një pyetje. Ose poet, për shembull së fundmi, u rizbulua një poet që është shumë i njohur në fuqën lirike, Treshpja. Treshpja. Mund të krijosh çfarë do lloj bote nëse ke predispozitën që ta, po ashtu janë edhe shkrimtarët, të cilët u quajtojnë shkrimtarë që kanë punuar me kolaboracionin etj. Që kishin një influencë shumë të madhe nga Evropa, që janë shkrimtarë të shkëlqyer. Qartë. Në cilën fazë të jetës dhe krimtarisje? Të lutem shkurtimisht. Po tashti puna nuk merret me kuotimin e vetes, kupton? Puna nuk kuoton veten. Unë besoj se jam në një fazë shumë të mirë, jam në një fazë të kompletësis kuptimore dhe që diskursi kërkon një element, unë gjithmonë kam kërkuar atë, të një dimensioni sa më të madh social, por kërkon një element në mënyrë konsciente, një element fenomenal në bazamentin e ti, i cili për sistemin asnjëherë s'ka qenë në një gjë fort e këndshme. Qartë. Zonja Ahmeti, falenderoj shumë për këtë intervistë. Ana, faleminderit. Faleminderit.